Mirë, kemi e rikthyer, do të zhvillojmë në këtë moment e një intervist me zëdhënësën e Partisë Demokratike, zonjën Mirela Karabina. Zonja Karabina, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën. Ditën e djeshme në fakt të zhvilluar një seancë për atë që tashmë njihet si vula, të dyja palët, Partia Demokratike Zyrtare, po edhe zoti Berisha, madje këy fundit dje ka thënë që do ta çojmë çështjen deri në Strasburg. Çfarë po ndodh me vulën e PD-s? Janë organet e drejtësisë ato që vendosin në fakt atë drejtë. Dhe asgjë nuk ka për të ndodhur, gjithçka atë që ka bekejnë një gjore që Partia Demokratike pas në këtë dy vite, në zvaritje që i bëhet qëllimisht, në fakt, gjithmonë ka fituar. Kështu që ne jemi besim plot që organet e drejtësisë do të vendosin drejtësinë edhe në këtë rast. Ju e dini që ka një vendim në lidhje me një vyshtar i cili në fakt ka vënë në dyshima të profesionin e tij në lidhje me vendimin që ka marrë, pra vendimin Shukri, dhe përpara se ta çojmë në çështjen në Strasburg, në fakt është mira ta kenë organet e drejtësisë shqiptare, sepse në atë vendim në të gjykatës së apelit është thënë që të shkojë çështja në themel. Dhe në themel do thotë që të shikohet i gjithë dokumentacioni që është paraqitur. Dhe në dokumentacion, në fakt, nga rithemelimi ka një problem, sepse nuk ka shkuar me vulën e Partisë Demokratike, por është marrë vula e një deke të caktuar në Tiranë. Kështu që rimi që është në themel, paraqit probleme të falsifikimit. Me gjitha të, ne jemi besim plot që organet e drejtësisë do të aqojmë edhe në këtë rast, drejtësinë në vëmë. Partia Demokratike është partia legjitime, me kryetar zotin Lulzim Basha. Zonja Karabina, shpesh në opozit në shohim vetëm akuza. Partia Demokratike akuzon Berishën për kulla, Berisha thot Lulzim Basha vë gjoba ndaj ndërtuesve. Gazbardhi thot ka marrë dykate. Pra kjo gjuhë për kullat brenda opozitës. Ka një ndryshim të madh në fakt. Partia Demokratike është një aksion politik. Dhe Partia Demokratike do të qëndrojë, do po qëndron dhe do të qëndrojë larg politbërjes së akuzave propagandistike dhe duke mos i shkuar deri në fund. Qytetarët janë të interesuar që në moment që ka akuza nga ata njerëz të cilët ato i kanë votë besuar, duan që kjo të shkojë deri në fund. Fatkeqësisht në 33 vite nuk kanë shkuar përpara drejtësisë ata të cilët kanë shpërdoruar besimin qytetar dhe janë njerëz të korruptuar. Në përmjet koncesioneve e tjerë. Dhe ka një ndryshim të madh, pra krahasimi nuk është i drejtë. Sepse Partia Demokratike ka për detyrë që në shërbim të qytetarëve të denoncojë dhe të shkojë deri në fund atyre të cilët abuzojnë. Dhe ne kemi kallëzuar në SPAK sigurisht një kull në qendër të Tiranës për pastrim parash. Ndërsa akuzat e ndërsjella nga pala tjetër janë thjesht për politikë dhe për të fituar kredo politike. Dhe në fakt nuk bën gjë tjetër vetëm se vazhdojnë të bjerin besimin e qytetarëve ndaj klasës politike dhe partive politike. Nëse ka akuza për korrupsion, edhe ndaj zotit Basha, organet e drejtësisë janë aty. Tashmë fal Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kemi një strukturë e cila do po merr dhe po heton pikërisht këto njerëz të pushtetshëm, të fuqishëm, që s'ka vëzuar kush, ti çoj përpara drejtësisë, pra mund të bëjnë kallëzimet në SPAK dhe dhe të jemi të gjithë të qetë. Por, nga koltorja e kuvëndin, kemi pushtetin legislativ dhe atë ekzekutiv. Në fakt, ata që dalin aty duhet të meritojnë të jenë përfaqësues të popullit, sepse duhet jenë aty për hallat e popullit, jo për interesat personale. Çdo gjë, akuza, të cilat nuk janë në interes të qytetarëve, por në interes të leadershipit të grupimeve të ndryshme, sigurisht është e dëmshme. Pra ju po thoni që zoti Berisha dhe zoti Bardhi po luftojnë aty për interesa personale në foltorin e kuvendit. Nuk janë për interesat të demokratëve. Nëse do të ishin për interesat e demokratëve, tashmë në dy vite do të kishin ndodhur ndryshime, do të kishin ndodhur hapa akte politike të cilat do të kishin shërbyer. Po në fakt ka ndodhur ajo që Partia Demokratike është minuar në këto dy vite, nuk ka ndodhur asnjë gjë, i kemi shtuar vitet e pushtetit më të korruptuar të Edi Ramës dhe se cili po lufton për të pasur një pozicion të caktuar apo për të ruajtur këtë pushtet të 4
tani. Si në një grup të caktuar drejt themelimit, ashtu edhe të mandatit të deputetit. Zonja Karabina, si e pati ju blokimin e foltores, blokimin e seancës së fundit, ndërkohë që grupimi i deputetëve i zotit Bardhi, por dhe rithemelimi Berishës, thot që ne do vijojmë me çdo forcë të luftojmë në parlament, por Madje Berisha nuk arroi të përmendte edhe atë që tha, edhe drejt një greve mund të shkojnë deputetët. Partia Demokratike Zyrtare, çfarë qëndrimi ka me këtë radikalizim të këtij grupimi? Pamjet që ofruan nga sala e kuvendit të Shqipërisë, në fakt, ishin të trishta shumë. Revoltuese, por ishin dhe talce dhe fyese për demokratët dhe për qytetarët. Pse? Pasi, ajo nuk është forma dhe mënyra të cilën ne të ndalojmë të keqë qeverisje. Grupimi në fakt, foltoria në fakt, e ka humbur besueshmërin. Dhe pra ishtë kohë sa nuk lufton për principe, sigurisht që nuk është e besueshme dhe ajo pamje si një tjetër shtim të dozës të neverisë që kanë qytetarët ndaj klasës politike dhe partive politike. Teoritë apo filozofitë politike ne na ofrojnë formula dhe kjo është e qartë. Partia dhe pushteti në këto vite është përdorur si instrument për të ruajtur status quo-n, për të ruajtur pushtetin, për ta marrë pushtetin dhe për ta ruajtur për interesat e leadershipit, jo për qytetarët. Kështu që besueshmëria ndaj atij grupimi ka rënë si ndaj themelimit, ashtu dhe të grupimit që është bashkuar tani, sepse qytetarët që të besojnë të një forcë politike, duhet aja të ketë integritet, duhet të ketë parime morale. Në momentin kur dy palë akuzon një tjetrin me akuza shumë të rënda, për mundje jetër njerëzish, pa për vrasje, dhe tani bashkohen, pa e sqaruar këtë lloj pozicioni, megjithatë qytetarët blejnë vetëm akuzat të rënda për vrasje, dhe tani që bashkohen dhe kërkojnë të radikalizojnë një proces për arsye personale. Kështu që kjo është rrugë e gabuar. Është e gabuar, është e humbur, është pa krye. Ka 2 vite që lëvizja foltore mban peng opozitarizmin, nuk lejon rotacionin politik, ka dëmtuar Partinë Demokratike dhe qytetarët, gradualisht demokratët, gradualisht e kanë humbur besimin dhe janë larguar dhe të dëshmojnë edhe zgjedhjet e një pasnjëshme ku numri i votuesve në lidhje me lëvizjen foltore ka rënë. Sepse u premtua që do të rrëzojë Rama për 2 vjet dhe për 6 muaj kanë kaluar 2 vite dhe tashmë ka kaluar në tallje pasi revolucioni, pas ka qenë thjesht një nxemje dhe tani do vazhdojë. Në fakt demokratët presin zgjidhje, njerëzit janë në hall, njerëzit janë në vështirësi, Partia Demokratike është jashtë këtij realiteti, ne jemi në struktura, kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha është në takime me strukturat e Partisë Demokratike, po dhe me njerëzit, me grupet e punës të shpërndarë nëpër Shqipëri, jemi në takim me demokratë dhe me njerëzit, dhe ajo që vërejmë është e trishtë. Njerëzit janë të mençur, e dinë se çfarë ka ndodhur, e kuptojnë dhe se çfarë duhet të ndodhi, dhe shpeshherë të lind pyetja se jemi në këtë gjendje ku njerëzit e kanë këtë mençuri, e kanë këtë aftësi, sepse punojnë ato të shkretë dhe të paqë, janë mështit. Pra, se janë ato, sepse klasa politike e ka mbajtur të mbyllur rrethin e saj dhe ka punuar për interesa të ngushtë. Kjo është dëshmuar jo vetëm nga, familjet shqiptare të cilat vuajnë pasojat e keq qeverisjeve dhe të nivelit ekonomik të tyre, por dhe nga organizma ndërkombëtare. Ekonomia në Shqipëri është një ekonomi oligarkike dhe sidomos që lidhet me ndërtimet. Dhe këtu janë përfshirë të gjithë. Kështu që ajo panoramë që ne shikojmë çdo ditë atje dëshmon më së miri se si klasa politike ka vepruar për interesat e saj dhe jo për interesat e qytetarëve. Ata e kanë humbur besimin, është betejë jonë dhe sfida e Partisë Demokratike për të rifituar këtë besim, dhe ky besim do të fitohet jo me propagandë, por duke i paraqitur atyre të hapur me integritet, me mbajtjen e fjalës. Jo të shkosh vetëm për një pushat i votën, ti kthesh kurrizin dhe sot kesh kurajën të dalësh në parlament dhe të bërtasësh në emër të qytetarëve.
është e pamërajshme. E qartë, zonja Garabina, por... Po ta kjesë që ka ndodhur. Dakor, që një parti politike lufton për numra, pra për mandate deputetesh që të ketë sa më shumë që nesër të vi në pushtet. Numrat janë kokfort. Partia Demokratike Zyrtare në Kuvend ka, mos gaboja, vërsisht 10 deputet. Ndërkohë nga ana tjetër, grupimi i Bardhit dhe i Rrethemelimit kanë numri më të lartë deputetve, ndërsa kanë propozuar dhe emrin e Bylyk Bashit për bashkëkryetar të reformës zgjedhore. Po, cila është pyetja? Pyetja është, ju nuk keni numrat. Pra, mund të filloj reforma zgjedhore, në rast se pranohet Bylyk Bashi, Partia Demokratike Zyrtare, si do pozicionohet për reformën zgjedhore? Partia Demokratike është partia legale, partia që njohin institucionet shqiptare dhe ka përfaqësuesin e vet. Sigurisht reforma zgjedhore është në interes të të majtë, të djathtë, konservator, është në interes të gjithëve. Kështu që ata deputet atje e kanë detyrim që atë gabim fatal që është bërë, që është goditur, sigurisht demokracia, me ndryshimet kushtetuese të 2008-s duhet i zhvojnë tani dhe kanë detyrim, janë përpara qytetarëve. Nuk ka rëndësi aty. Është grupi kaq apo është grupi aq. Tashti është domosdoshmëri nëse ne do duam të ecim para. Unë besoj që gjërat do shkojnë mbar. Ne kemi krah partnerë të aleatët. E rëndësishme është që një strukturë e posaçme po jep një goditje, po jep një mësim politikës, gjithashtu dhe një shpresë shqiptarëve që do goditen ata të cilët kanë qenë të paprekshëm sepse do goditet korrupsioni. Dhe gjë më e madhe që ka ndodhur këtij vendi është pikërisht korrupsion galopan, që ka përfituar një grup njerëzish dhe që kanë lënë këtë vend të pazhvilluar, pa investime në shëndetësi, në arsim, në rritje pagash, në rritje pensionesh, me një pagë minimale, që nuk mban dot frymën. Pra, të gjitha këto do të ecin paralel. Kështu që unë besoj që do të kenë përgjegjësi të gjitha ata që do të kenë pjesë e reformës zgjedhore dhe besoj që ka koha që kjo do të ndodhi dhe të jepet fund asaj që në këto vite ka sjellë këto pasoja fatale ku një majorancë mund të bëjë çdo doj pasi ju dha mundësi jam ndryshimet kushtetuese të 2008-s. Besoj se gjithë janë koshien, kështu që socialistë demokratë kanë përgjegjësi që këtë gjë duhet ta bëjnë. Dhe me mbështetjet e partnerëve besoj që kjo do të ndodhi. Zonja Karabina, unë ju falenderoj, ishte kënaqësi. Faleminderit ju. Faleminderit. Ishim me zëdhënësin e partisë.